po administron topin, por pa arritur të bëjë rrezikshëm. Një krosimi që në zonës, godita me kokë, devijohet edhe një herë në rrjet, shkon Barazdun Skënderbeu. Veçari nigerian ka qenë më parë pjesë e turbinës, ndërkohë që sot është ndeshja e parë me Skënderbeu nga minuta e parë. Godita me kokë, realizon Franklin. Fantastik. E para ndeshjes si titular. E shblokon ai sfidën, nuk mund të jetë me askënd tjetër festa veçse me Ivan Gvozdenović, trajneri i kësaj skuadre që jep besim për çdo të ri, jep besim zonës mjaft mirë Franklin, edhe një goditje në fundin e rjetës. Realizon Skënder zonës mjaft mirë Franklin, edhe një goditje në fundin e rjetës. Realizon Skënder dhe ka rezultuar një zgjidhje mirë aty ku Lika ashtu dhe këto mizotrim dhe kërkon hapësirën për të kryosur. Lika nxjerr me të majtën topin në zonë. Franklin, Franklin realizon, fantastik Franklin. Minuta e 29, Skënderbeu që kalon pasimi sepse nuk ishte asnjë lojtar në atë anë. I del topi Franklin, duke kaluar Janjevën. Në anën tjetër vjen Lika. Franklin shkon deri në fundore, vjen topi kthyer mbrapa, goditja, shkon në rrjet. Gjuri Merlim! 0-1 realizon Skënderbeu në minutën e 42. Një gol brazilian ky. Pritën momentin e dur për të goditur kundërshtarin, atëherë kur dukej se Partizani kishte marrë nën kontrol frenat e kësaj loje, realizon Skënderbeu. Të mbeten aty duke insistuar dhe në fund për të shpërblyer me këtë gol. Një krosim i Rashicës, Liço që e ul për Franklin dhe ky i fundit që nuk gabon nga i pozicion është lënë i vetë. Ne shikojmë edhe një herë tjetër sa hapësirë kishte në krahun e majt për Balti Meta, gjen hapësirën për djathën dhe në fund kjo goditje e fortë, cilën